asamblen e fundit, familja vogël? Teja më tha, si ka mundësi që nuk të pyeti. Emily më tha, po mirë, nuk e çfarë ti bësh tani, do e bësh edhe këtë gjë. Ermali ishte në fakt i vetmi që nuk e di pse në herët e tjera ka ndodhur, po kësaj radhe nuk më shkruajti direkt dhe as nuk më komunikoi shpejt. Pastaj patëm një bisedë gjatë, po është e gjatë. Jo, nuk duhet futem në detaje, thjesht doja një kështu impresion për të më shumë privilegjuar ata që po na ndjekin akoma, dhe nuk besoj se janë mërzitur, sepse thuhet shpesh që bisedë ekskluzive, interviste ekskluzive etj, po unë për shembull 85% gjërave që dëgjoj këtu unë si di as vetë. Ndërkohë që duhet ta mbyll me ty tani. Se dakord, në rregull, pse s'të tha tani. Përgjigja pse s'të tha është s'ka njeri perfekte dhe i ka defektet e veta. Po përtej kësaj dhe përtej momentit parë që ti vetë si e ndjen këtë barë mbi supe? E para, kryeministër, mua nuk më shëdën rasti t'ju shpreh mirënjohjen për besimin. E shoh si një përgjegjësi shumë të madhe, një sfidë të përbashkët në atë që secili prej nesh si qytetar duhet të bëj për vendin e vet dhe të japi për vendin e vet. Tirana është qyteti 1 milion banor, Tirana është rritur, Tirana është sa sfida jonë, aq edhe krenaria jonë. Edhe pikërisht se ky qytet na ka bërë krenar, na bën krenar, do na bëj krenar. Mendoj që ja vlen çdo sakrificë për ta marrë përsipër dhe përgjegjësia që mua më është ngarkuar për të çuar përpara transformimin e Tiranës është një përgjegjësi që e mbaj mbi supe, jo vetëm. E mbaj me ju, si ekipin e qeverisë, sepse është një gjë që të dish që je vetëm në një betejë, por është diçka tjetër të jesh në një ekip që transformon Shqipërinë, modernizon dhe çon Bashkimin Evropian dhe sigurisht që unë jam thirrur në detyrë. Dhe kjo është një thirrje në detyrë për një mision historik dhe nuk e shoh këtë detyrë thjesht si një detyrë të radhës. E shikoj si një përgjegjësi tek e cila varet e ardhmja e qytetit. Varet që nga përditshmëria e njerëzve. Si ta bësh qytetin më të jetueshëm, si ta bësh qytetin më të gëzueshëm, si të mund të ndërtojnë familjet kujtime.